Po pse në atë njëjtën kohë nuk kemi film i cili tregon luftën tonë? Kemi dy tre filma, e pse nuk investojmë atëherë? Pa? Pse? A është një... Si investojnë ku kush në film? Kush në film? Kush investojnë? Qendra Kinematografike e Kosovës financën? Po, a është... Apo vjen një skenar i serioz, një skenar i cili kemi treguar? A dikujt duhet me bo këtë film? Filmas luftës? Po, ne që ka kalu ajo. Ajo ko ka kalu. Sot jemi vitin 2024. Vitin 2024. A kemi një film, atë kujtohet një film, i cili e ka tregu luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, po ashtu edhe të luftës tonë. Jënë disa filma të shkurtër, po është iku deri në Oscar filmi. I shkurt, me trajë i shkurt. Po film gjatë nuk kemi. Po... Ato të krushës, ato gratë të krushës. Po dhe gratë të krushës, sigurisht. Po. Edhe aja të regon. Po film tjetër serios, e kemi 24 vjetë, 25 vjetë nga vdekja e familjes e asharit, sot s'kemi asë në Prishtinë, s'paku një vend për kujtë i morë për të. Nuk kemi film për të. Ministria Kulturës ka 100.000 euro, 70.000 euro, 50.000 euro kunktoreve, po që... Po, i kanë dhënë dove për bëj filmë, s'kanë bëj filmë. 200.000 euro i kanë marrë me bëj filmë, s'kanë bëj filmë, s'kanë bëj kur gjohë. I një ata e më në besej, i din. E di, më tërë, po së përmi interesant, vishë për tëmë që i kanë dhënë, po arë, po s'kanë bëj. Kur gjohë s'kanë bëj. Edhe cilë është opinioni ju? A jemi vonë, pak si vonë me realizimin e një filmi t'ilë? Kur s'kanë në ta bëj? Pse s'kanë me bëj? Që ka thash gjysa jenë ata, nuk jenë njeri artit. E kanë marrë se qëtu, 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 ha, ha dhe ho. Po veç, apo vunë këtu një regjisor i mirë. Një regjisor, një skenarist i mirë. Cilve nuk ju pranohet filmi, apo vujnë ata? Po qërë zvujnë ata. Që e ka kry, regjin ka kry për kamerë, kamerman Gjirus, se kamerman janë studje Gjirus, është i terenit, po e kem regjiserat shkëqyshëm, kem të shkryus. Kemi aktor të jashtë zakonshëm. Kemi aktor të përdushëm, kemi aktor më të mirë që kemi nasë në Amerikës këti. Që kjo generata, kretë generatat. Pisë Sinajit, Sinaj Rashës, ejo generata, aty në e këti në dojë jasë. Jo, në Armondit të tjerë. Armondit, ata e në klasë. Ti mund është mi krasu me Hollywoodit, dhe më të mirë jenë. Ku jenë? Ku jenë? Prishtinë.